Kompania aerore Ryanair ka shtuar 6 destinacione të reja nga Tirana për sezonin e verës, duke çuar në total në 22 numri i destinacioneve nga aeroporti i Rinasit. Pasagjerët do të mund të fluturojnë në Bari, Birmingham, Bristol, Budapest, Marseille dhe Vienë. Drejtori operacional i aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, Pier Vittorio Farabi, vlerësoi bashkëpunimin me Ryanair, ndërsa theksoi se këtë vit do të ketë një tjetër rekord pasagjerësh. As you know already we finished the year with 2. E mbyllëm vitin me 7.25 milion pasagjerë, që ishte më shumë se 120% se viti kaluar. Këtë vit presim rreth 9 milion pasagjerë deri në fund të vitit. Ne jemi duke rritur kapacitetet e aeroportit. Gjëja e mirë është që marrëdhënie të frytshme me partnerët tanë dhe shpresojmë që kjo marrëdhënie të na çojë më tej, duke shtuar numrin e avionëve Ryanair. Presim një aktivitet të shtuar në vitin 2024 dhe jemi të angazhuar që të akomodojmë trafikun ajror dhe fluksin e pasagjerëve me mikpritjen që karakterizon Shqipëria. With a very welcome, very Albanian welcome to everyone. Drejtori ekzekutiv i Ryanair, Michael O'Leary, zbuloi planet e ardhshme për Shqipërinë, që sipas tij është një vend me potencial të madh. Kompania synon që të rris trafikun ajror në aeroportin e Tiranës me 3 milion pasagjerë gjatë vitit 2024. More European visitors coming to Albania this summer. Më shumë turist nga vendet e Europës do të vizitojnë Shqipërinë këtë verë. Shqipëria po kthehet në një nga destinacionet kryesore për të vizituar, teksa po shtohen linjat ajrore, edhe Kastrati Group do të vijojë më tej me zgjerimin e kapaciteteve. Duke investuar në Shqipëri, ne po e kthejmë atë në listën e destinacioneve kryesore për të vizituar në Europë. Ne kemi plane ambicioze për vitin e ardhshëm. Synojmë të ndërtojmë një bazë këtu në Tiranë që do të sjellë zhvillim dhe mundësi të shumta punësimi. Ryanair nisi fluturimet nga Tirana në 31 tetor të vitit të kaluar. Kompania ajrore me tarifa të ulta ofron bileta të lira për pasagjerët, duke filluar nga 20 euro.